Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë, mirë faleminderit juve. Sa po hap dhe një emision tjetër. Sa ke fjetur çelu, çel. Ora sa ke fjetur sot më doj Ryli. Plot 2 orë një çerek. Po pse s'flini më gjumë, ç'a keni? Po. Na pëlqen të rim zjuar, orë të vona. Po ky ka mision tjetër. Po e di vrapo, a është spektakli deri në 2 kur zgjat? Ja, spektakli zgjat deri 11 gjys. Gatë 12. Por, pas asaj më është mbrapa ti e di që un jam njerëz që e bëj shoqërinë për vetë, jam njerëz i ëmbël. Po ti e ke nga çefi. Bëjmë pjesë në muhabet. Je shakator. Ngec pastaj. Je shakator. Shakator. Bën humor. Humorist, shakator. Shakator. Na mëbum, çaj e ti, çaj e ti. Po vajo. Po më pëlqej pas që dal atëra. E pra. Nuk ke mohuar dola për çe. Thjesht kur kujtohesh që pas atij çefit vjen një paqëmsi e madhe. Ok, thua, mirë. Nuk ka gjë, se dhe emisioni jonë është qef. Të vish një të shërish këtu me ne. Në pristja tashmë që të hape e drita kuqe. Të qele emisioni i? I ditës së sotme. Se në një bërë që të qele është tja koma më shumë, bëjnë si ka Fredo për veten tate. Ta bëj për veten të parë? Po, për veten, për veten. Je e sigur që ta bëj për veten të parë? 100%. 100%. Mund ta bësh edhe për mua, vendose vetë. Atëherë do ta bëj për Rominën të parë. Ah, okay. Sigurisht është djalë tolerant. Jo, më po ai s'mund të ketë një luftë gjithë të premten e vet, e ka të pamundur. Po jo, mos sa unë ja lash në zgjedhje të lirë, nuk e detyro. Do ta bësh tënden të parën apo timen? Po jo, jo. Bëhet llap me çfarë thotë. Po pse m'ka dalë nami që rra njerëz më? Jo, jo. S'ka dal nami, ti është vërtet. E di thjesht kjo që si e tha, jo, jo, që rre, që ha njerëz. Po, ndërkohë, sa t'ja bëj un kafe në Rominës. Po, bram. Propozoj. Videot apo të kalojmë te tekstet, te titujt të thash te tekstet. Si mendon? Si duash ti? Hajde, te kapuçi. Si ke dëshirë ti? Po, s'nisë pa video. Vetë gërshëra. Sa bukur. Ndërkohë, Ndërkohë ikim tek. Ja. Ikim apo si? Kafeja gati. Okej, okej. Ti ikim tek titujt? Ikim direkt tek titujt. Hajde, te titujt. Çifta tek, titujt. Joe Biden e zë gjumi në takimin me lideret në Angola. Po shumë mirë ka... Shojnë pak videon. Do marrë këtë pozicionin kështu. Edhe në këtë pozicionin kështu, po i mbylla pak sytë, do thoni që re, po me ndonë pytin e radhës. Po me ditonë, po. Edhe unë si Joe Biden. Si me ndoni? Po më, kush ka ndaluar të të bërja i, pa tjetër t'i përpa. Ua, sa keq, e të mërshme. Wow! Që i qyrë që kam dy gjama për para syve. Së shtera parë që një ndodhë kjo? Së shtera parë. Pa i ziu. Tremit herë pasere. Po, e peti, kur shkoj bashkë me bashkëvërtin e vetë të ka i vëndi që kishte pa fund erë dhe rërë. Një tre herë, të këtë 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 këtë. Edhe fillojnë prap nga e para, pasi po s'ishte Joe Biden, jo po ishte robot, shikojnë një ecje. Ore njërës, më besonë, po më thjesht është plakur, thjesht është plakur. Robotin nuk e zë gjumë. Problemi është këtu, unë mendoj që aji tani ja ka varë kse gjë. A, nuk e ka me qef, se nga që e ka pasur shumë e qef, kur ka shenë të manë. Si do mos tani, thot, po ja, fusit dorë gjumë, në deri sa të ndrohet pushteti, që ja ja ka rigen Trumpit. Po ja fusit dorë gjumë, më thot aji dhe me drejtë. Po kjo dhe tjetë rasti që aji nuk pendohet që është dikush tjetër në karigen e ti. Po shyshyrë, më zotë, në namyti pa gjumësia. Aji u tërhojqë, kjo e tregoj. E tregoj faktin që aji u tërhojqë. Po tërhojqë. Gjisesis, do afiton të edhe po t'ishtë e ngarë, po kjo është tjetër bised. Po, po shpune ke ti, mi afton të anishko tramë dhe njëri që është këshur gjithë energi, gjithë kohë, se duke kërcyër. Po ka lezet, në fakt, duhet i qik adrenalin. Po, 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 pa, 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 ka adrenalin në të zinje. I përgjumur si Bideni? Kore në zërgjumë duke e parë. Kanë qënë tema pa interes. Ata mund të ke thënë gjëra që aji ka ditur me kohë, e ka thënë, po, po, ose gjëra, për shembull, ku aty ku nuk bëndo të pyëtje, dhe vetë duhet të dëgjoj. Aty fix është problem. Kur flitet për qështje të uris, ose të mungesës financiare në të vëndet e Afrikës, në jam pa interes. Po pra, ku s'ka ushim, ku s'ka uj, ku s'ka veshët, ku s'ka spitale, po pra, ati kështë bosat mërzit që më ta për zotin, s'ka në akoma spitale dhe buk, bosat mërzit, s'ka në brapa bosat. Bo, po hes një mërë në Amerikë, apo s'vini do të në Amerikë, se s'tan le.
Në gjitha rastet. E pastaj po ja fusin një sy gjumë. Ecim titulli tjetër. Ah, pa, sa lajmi bukur. Bardi dhe Sara janë bërë prindër të një vajze, ne jam. Ditën e djeshme në fakt, Sara është bërë nën, ka lindur vajzën e saj. Rjeti u mbërtua, dhe filluan të gjithë duke uruar Sara, duke... Po me është shumë bukur, ja, kështë në tjerë. Sara është në sa vojnë babalarët për të kapur foton perfekte ditën e parë. Ndërko ajo është në krevat që sa po ka lindur, i bën foto, bardi ta ketë një kujtim, sigurisht, në ditën e parë me takimin me vajzën. Është një nga ato çifte në fakt që mezi po pritej që ta kishin vajzën krah. Po. Audienca me zor pritej që të bëjë. Ore, unë përpara se nxirrte Sara këtë postimin, i pas Sara po nxirrte po bënte punë të shtëpisë. Kështë e nxjerr dhomën e gocës, si nxjerr një ritëm, gjithë kohë. Bravo, ka qenë aktive. Nga eksperienca të kap një lloj aktiviteti. Nga stresi. Jo, po është e pashpjegueshme. Do të bësh punën, do të ikësh, do të ngjitesh. Do ta lësh shtëpinë në rregull kur të vish në shtëpi. Po. Ndoshta. E nëntëvjeçshmja këtë do të thotë. Ja vjen me miq me vetë. E, si dihet. Po, s'ka rëndësi që e lindur. Duhet të jetë shtëpia pa pluhur. Kreko. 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 Wow, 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 kreko. E, mjo, mjo. Edhe me ato centrat me njëse shte që bëshen dhe me hekur, shu që të rini drejt, kreko. Se shte? Po, pra, po. Për metodat të tjera, ne i dim të, për metodat të tjera ju të updituar me të gjera, të updituar, ose më sak, të përditësuar. A, pra. Ecim. Opa, unë isha duke në zjeshtë një lokumet me vetë dhe atë qëjmë sot. Rovena Stefa tregon planet për të pasur një fëmijë, jam në limitet e mia për ta realizuar. Qa do të thotë në limitet, është në gjatë periudës që dhejtë në Big Brother? Jo, limiti është që tani pas periudës Big Brotherit, ajo dëshiron që ta ketë një fëmijë. Po, e kur thosë limitet e mia për ta realizuar, thotë që jam shumë afër gjës vitës, e ka për moshën. Po. Ajo ka folur, kanë pasur një tematik në shpi që flisë. Sa vjeç është Rovena? Për ëndrat, për planet. Rovena nuk e di, të kam të rejtën, po. Tani, sa vite ka Rovena në skenë? Shumë vite, do më thonë. Po, shumë vite të papërcaktuara. Rovena nuk është e martuar, apo jo? Në dijenin ti me jo. Nuk ka gjë publike, është ideja. Nuk e di. Nuk e di. Nuk e di. Por, mendoj që duke thënë në limitet e mia për të realizuar, duhet ta ketë një partner, mendoj. Për ta ketë një partner për momentin, ose është thjesht ai ligji manifestimit, që ajo thot tashmë që jam në limitet, duaj një fëmijë, se edhe kemi parë shumë personazhe që thuan, a, duam një fëmijë, duam një fëmijë. Ndoshta e ka ndjesin, po nuk thjesht nuk ka gjetur kushtet e dura. A, se janë plotësuar kushtet? Po, ndoshta. Po se, më thëmë, duhen disa kushte. Një është telpësor një. Po pa tjetër, dashuria. Po pra, dashuria që duhet një partner. Êshtë kjo është kushti parë. Pas ta e vazhdojnë kushtet e tjera më rrallë. Oke, mima, se tani ka dhe metodat tjera alternative. Pa tjetër, pra. Për deri sa jo ka prit ka gjatë. Ajo thotë që do kryoj një familje. Po, po. Ajo do që ta prit familje të përsosur. Po, po, po. Oke, shpresojmë që së shpejtë. Gjithashtu ka treguar edhe faktin që do që të ketë një rikthim më të bujshëm në muzikë gjatë kohëve të fundit, tjetë me përfshirë në treg, etjere. Pas Big Brother, që e ka pasë trampolin në Big Brotherin për të rikthyer në muzikë, por mbi gjitha edhe për të bërën basa dhe një thirje, qofse nuk ka partner. Miro gjatë. Për të avën vaf në vesh, për këdo që i afrohet që unë tashmë dua një familje serioze. Qoni kandidaturën në Instagramin e staj dhe kur dalë ajo do i shofë në gjitha. Kush është interes? Pa që dhe sa, dhe sa do shohi, do jetë mbushur dhe qaj. Ose mund t'i stivoj unë letrat, mund t'mi sjeli. Ua, ti me ato dhe gjëzë. Po bashkë, bashkë me ato t'i kapi me kapë. Se shë problem, i ruaj unë. Kajgjë. Oke, ecim të gjithë, po deshe vazhdojnë, shumë entuziasneve për... Sa bukur i paska. Për ju të limituar. Do vjasë shuta një të titull i ratës. Ecim. Ecim. Gazpaja bashkohet sërish me bashkëshorten e ti. Qifti publikon kartolinën familjare për festa. E ndjekim kartolinën. Tani se është bashkuar, se nuk është ndarë kur. A, bravo. Shketër gjë. Unë mendoj që nuk është ndarë kur, Kasi. Edhe unë.
Një star. Ah, dhe juve, ha? Mediat kanë aluduar. Një mendje, pa. Po se filluan njerëzit çfarë të bëjmë rritet sociale, jo po e hoqin nga followersat, jo po s'kan foto, jo po e hoqin të gjitha fotot me atë, ndërkohë ata mund të jetojnë shumë të lumtur bashkë. Mm-hmm. Sepse dhe e treguan se po sikur. Po sikur. Jo, jo. Të kenë pasur një krisje të lehtë, edhe të jenë nga ato lloj çiftesh që direkt bëjnë unfollow, pavarësisht se mund të flenë në dark në një krevat. Po edhe mund të ndodhë. Bëjnë unfollow. Po e di çka më bën përshtypje mua kur shikoj këtë kartolinën që ata duken të distancuar nga njëri tjetri, nuk janë të përqafuar. Mos e kanë bërë një kartolinë familjare për hatër të fëmijës, ta kenë kujtim dhe ruajnë një shoqëni mes tyre. Që kam bërë. Ka qenë video dhe kanë qenë po kështu, nuk kanë qenë dash. Po, po. Mos kanë dashur të tregojnë kështu që përqafuar. Po. Mua nuk më... Unë do doja shumë që t'ishim bashkë. E, mua, nuk do më bëndë e sensë të kanë dalë vetë për hirë të djajë të bëndë një këshu. Por që ishte me kast për të nxjerë një video të tilë pas lajmeve të bujshme, mendoj që po. Por shë fakti që ta kënë bërë kastile me kast, nuk mendoj që mund ta kemi bërë vetëm kaq, se mund të zgjidhim mënyra të tjera plot. Jo, nuk besoj se kanë bërë për lajm, po thjesht kanë zgjedhur që të bëjnë një set kujtim, edhe ndoshta kanë janë aq qytetar sa të kenë marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin, edhe pse janë ndarë. Po dhe një temë shumë të fortë diskutimi tani në tavolinë, Romina. Të bësh apo? Ti di që unë gjej gjithmonë këndin skic. Po mirë, edhe po edhe çiftet që janë të suksesshëm që kanë shumë vite të martuar, dashuruar, mund të rinë në distancë dhe dalin foto për shafuar të puthë. Po ndoshta djali ka shprehur dëshirën për shkak, ka thënë që dua edhe unë një set të tillë, dua si këto foto të mami babi. Bol tash. Bol tani plusëm se ishte shumë e rëndë kjo. Si ishte e rëndë? Lartë të shi. Ne themi që çifti është bashkë. Je shëshyr bashkë ti. Kaq themi ne. Patjetër. Çifti është bashkë. Mjafto. Tani mos na fillo me këndet skiç. Se jo për gjë, po tani vazhdo. E parë në këtë këndë vështrimi këtej, po ecim dhe tjetrën. Tjetri, kush është tjetri? Çfarë po gatuan Era i Strepit? Era po. Duk pak si Loredana. Po. Omlet. Po bën. Po bën. Ai shoh në foto. Ha njëri kemi foto. Omlet katër djathra. Çfarë po gatuan tani këtu? I këngë po gatuan. Në sobë të pas direkt o Gjakun, pra. Duket nga o Gjaku, se si duket, producenti, që nuk e di kush është, por producenti në foto, e ka dëshiren që të kompozoj duke parë o Gjakun. I më... Ka kryu atmosferë, mora. Zjarë. E, pra, për atmosferë, ti vetëm se shikon o Gjakun këshu edhe nga ekranit, duke si kërje ngrotë. Si do quhet kënga? Si do quhet kënga? Se për pak zjarë e ftohtë. Je shumë e holl më ndau tek fjala quhet. O Zot, jam lutur Zotin në të qintën e sekondës. Nuk ndihmoje. Edhe unë në të qintën e sekondës luta. Për një udhë që ti se vë. Po. Po. Si do quhet? Zjarë e ftohtë, zjarë e ftohtë. Një pak menaxheri nga atletet për shembull ti. Ja, ja. Ja. Si njofën ato, se? A, pas ka njeri, pas ka rigës. Po, Romina. Romina. Po, s'duket ne. E, po, mund tjetë shumë i shkurtër për të dukur. Ha. Ose mund tjetë në pozicion shkurtër. Po, rrështë mund tjetë ka rigës. Ja. Bajtë e... Mos më ndëry në fushë ekspertize. A, të lutem këtu. Edhe më atë kapën këtu. Po, vazhdojnë. Mos më ndëry se ekspertiza ime. Vazhdojnë. Në planë është vetëm. Trazoj. Qive poshtë në të majtë. Është vetëm trazusja në të majtë në planë. Po, dhe, po theshtim. Është ga Fredo. Po theshtim. E kështu dhe më thonë, që të bëjtë. E mirë, bravo, orime. Era i Strefi, po jam kurios se si do jetë kënga. Unë jam Era. Jam kurios se këngët e fundit i ka pasur suksesshme, po nuk ka suksesin e këngëve të para. Këngë mban mend të fundit ti që po nuk i mbaj mendun, unë thjesht shoh klikime. Prandaj po them nuk ka suksesin e këngëve të para. Për shembull, ju bësh shumë suksesshme ajo TKRKT, TKRKT, çimi çu janë shtiklat që po i nin, e kupton? Po. Duke si kurtallesh po thotë TKRKT, TKRKT. Ishte një këngë pak e çuditshme. E duke si kushtë ndesë motorit, të kërët, të kërët, të kërët. Të fundit më këka pasë, më duke se me noizin. Ama? Ama. Ama, ama. Ama i eci, po ishte me noizin.
Jeti noizi do thot. A, pa, ba, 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 filluan kolegët ku nja. Ecim dhe ti duhet tjetër ecim. Ecim. Diva. Faleminderit Beyoncé. Elvana Gjata. Apo jo. Beyoncé, shpallet, këngëtarja më e mirë e muzikës pop e shekullit të 21? Revista Billboard. Kanë nxjerrë të parë. Po pse me pikpyetje? Po. Është apo s'është? Po pra. Që të pyesën edhe akoma. Ti tikesh atje ta lexosh artikullin dhe ku del nga pyetja tua. Edhe një herë. A është Beyoncé këngëtarja më e mirë e muzikës apo do të vazhdonte? Po jo, Beyoncé vende? Po. Varet. Ndëshon të? Se ka shkruajtur. A. Që në qofë se ka shkruajtur një gazetar, ose një artist që është gazetar. Se mund të ketë artist që janë gazetar edhe në portale. Aha. Se kam shkruajtur unë. Okej. Dhe, po theshtin ta. Dhe i theshte. Sa të theshte? Gati. Po, Beyoncé, revista Billboard e ka shpallur. Beyoncé sa të shkon të kjo nga. Imagino Beyoncé. Sa të deshte më lak aty. Kishë të më ndihën vetë shtek. Ha, dhe kush ishte në top 10, në 10 më të mirë? Top 10, Romina. Ose pash një listë që ishte me... Artikuli, ja ta shofim. Po e patë. Si është. Më pash disa emra me thënë drejtën, për ndaj të pyeta. Disa emra. Po, po dje që Beyoncé. Kënë ka abonuar të kë revista Billboard. Bravo, bravo. Billboard Hot 100. Ka gazetar dhe gazetar, jo vedem gazetar artist. A, shtu pra, jo, kjo artikulli im këtu nuk e ka. A, e, po, duhet kisha u lumtuar më shumë. Ska. E, mirë, s'ka gjë. S'ka gjë nesër, do t'i ledzoj dhe do t'i dërgoj. D'akord. Po, të hënë do t'jetë shumë 10 artistët. Njërë të shekullit e 21? Po, oke, oke. Ecim se kemi edhe një titull tjetër. Kemi? Po. Zbuloni shenjat e horoskopit që kanë buzët më të bukura. A, edhe horoskopin a i gjeti që s'kemi buzë. Dashim se e kam futë. Êshtë për dashim vajzë. Për dashim vajzë, okej, mirë. Ja, Bora e plotësohën kushtin, për shumë. Mirë, ti Bora je plotësisht brënda artikullit. A, pra, Luani dashë për qapë. Të dalim nga studio me shumë lezet. Ndërko, me njofu në i peshk, me buzë bukra? Nuk po shkoj këtë tjetër në bërëcjapë. Virgjeresh me buzë bukra, s'para kam njërë, me të ndrejtë. Me më dash, më nje me buzë bukra. Dash. Dash. Po, njo. Ore, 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 do të shkosh të mamë në shpia. Ore, po me lërë të lutëm, zunës, po mbaj mënd ku jam tani, ti thua dash me buzë bukra. Ore. Unë... Sa theti dash me buzë bukra, më shko me ti e parë në të në të. Po rrim shumë me ty. Ore, kjo është e pa diskutushme. Ska në që për e, guton. Tani, pastaj u kujtova që ku kam edhe një grua. Po ke edhe një nënë. Nënën e kam Luan, po... Atere, po e për kishe një në ty, po se... Nuk hynë, nuk hynë. Në, si ka. Si fletë shumë për nënë. Jo, po si ka, të një, a e dite veta. Ndërko. O, së në njërë, po se si në këto titu. Ti do të vendosë, ti isha shëndin të pak sot? Se meritoj, mo. Ke meritoj. Se meritoj, shme bukë. Në ngelli latë si këtu larë. Ne, Romina, do ikim... Do i kime dhe do i themi... Orë, shiko vetën të ndetit se në regulojme në që klapës këtu lartë. Po, unë po të them do i kime bashkë e do pim paket. Aje si kujtim gjuzi, nuk e... Si qëhet kjo? Nuk. Si qëhet kjo? Fillers. Filler. Oke. Bravo, do i kime bashkë e do pim paket. Dy në një. Pa tjetër. Dhe vim këtu... Paguan ti. Sa bukur do ishte ta pëjemi se në këshua në mim gjesh. Në, do ishte perd. Bo kemi parë kote fundë. Pasaj së do pojë më ti buzët me ishi në tharë. Në thejmë. Ore, të zi që mua më kanë bulizuar në fillimet e mija nga zëtëri për buzët. E, ta një gjithë po lënë. I, kjo gotë e vogël, ua, pas ka bërë buzët. I, buzë vitsh. Më kujtove rëftimin e noizit. Se kështu thoshte dhe noizit. Më kanë bulizuar thoshte, por ama mami më thoshte tha. Më thoshte të. Më thoshte mami. Më majë. Noizit vazhdoj pastaj dhe i rriti. Kur të rritë është doja u dish blerën. Vazhdoj i rriti noizit dhe tani është një buzë dhe një... Jo, më noizit si ka të bërë. I ka natyrale. Ditë në i gjëti? Kur do t'i bërë? Ecim tek gjëtë gjëza. Oke, më mirë. Më do t'i bërë se shpeti, e kam ndarë.
kanë ardhur ca oferta. Ça GGZ ishte dje më? Është mirë djali? Kush ishte GGZ dje? E fundit fare ishte? E fundit fare. Po ja, ta shikojmë edhe një herë. Po, po, se tash kemi kujtesë fare. Tash e bëra për kthimin live dje. Jo, dhe në fakt sa e lexova në mëngjes edhe por më ka ikur nga mendja. Gjithsesi. Është nuk shihet, nuk preket, del gjithmonë nga një vend. Dhe 32 komente janë, shpirti, shpirti, mendoj se është fjala, zëri, ëndra, emri, lekët që vjet me drama. Mund pëlqen arsimi. Fjala nga goja ose era. Dielli, gazdrat. Gazdrat viner. Fjala nga goja, fryma. Wow. Ndimi, ajri, fryma. Oksigjeni, fjala. Fjala, fjala. Fjala. Është edhe një, edhe Kaçaku ka shkruajt një përgjigje shumë bukur. Të gjithë, ëh, Kaçaku? Ja, nuk shkova deri te Kaçaku. Ja, ja, shikoj këtu se të tregoj unë. Do të bëhen shumë kurioze tash. Po, bravo. Bravo Kaçaku. Edhe Kaçaku. Kala u bë. Dhe fjala. Pra ishte fjala. Fjala kanë gjetur pra shumë. Fjala e kanë gjetur. Bravo. Bravo. Aman mos gjeni. Kemi audiencë të zgjuar. Ju lutem. Ke vetëm një sot. Marcel pusho, Marcel mos e gjej. Jepi. Se gjeni se jemi pa gjumë. Futëm në det, zdi not. Kërkoj tokën. Speranca. A, a, a. Savage love. With somebody, with somebody. Ta një prit, putëm i gjeni. Ba, ba, ba. A, që nga bërë, me i bora, unë po të thoja, po me lërë, tani. E, po mërë dhe vetë vetë ju, ishte shumë. Si kur e rritë e dozën, tani prapë shumë leta. Po mi me do bëjmë dhe cat leta që juve t'ju duket si kur për i gjeni. Dhe nuk e gjitha unë ishte e letë. E, jo, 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 zemër. Nuk ishte e letë, mos më beso mua atë gjë gjitha. Po së është një tjetër se shko sa jemi, jemi shumë vonë. Do t'a them, po, ju thash, mos më gjeni, aman. Edhe një. Do t'a them. Shiko, mund t'a them për pak, ndërkohë sa të prezenton një të ftuarit. Jo, po ja, kemi tekstin. Tekstin, apo? Ska gjë, themi në fund. Gja gjëzë? Po, shumë mirë. E mirë. Hajde, vazhde me tekstin. Pak hapsirë. Pa tjetër. Ikim të tekstin. Tekstin e shumë i bukur. Të dikim një... Në njërë, sa i bukur është, tjepim. Uj, që i qa jemi? Si ëngjëll të kam pa. Sa të mirë jena konë. Pse na dy unë damë? Aj, aj, e? Mungesa jemë, atë dhemë. Am kinë haresë. Ti humbe dje, kur mu mleti mace zezë. Ti mace zez. Ti mace zez. Shume pa bes. Pse po më thirë zonat? Vetëm ke thonë. Hajtë, hajtë. Tash po donë më këthy ti prapë. Vënë në tash. Hajtë, hajtë. Ki me pati, hajtë, hajtë. Kur të merë mali një natë e nuk u më ki nga të. Hajtë, hajtë. Kime pati. Qa bojt, hajt, hajt. Mace zez, kur të merë mali një nat, e nuk u më ki nga të. Mace zez. Ti mace zez, ma të qovizit. Shalas në ka leo para se ngellim këtu, se ka leo më rrugën. Kush është kjo mace zez? Ti mace zez, ti mace zez, shumë me pa bez. Hajt, hajt, qëhet konga. Hajt, hajt. A, nuk qëhet macja? Unë e kërkuja me mace gjatë gjithë kohë. Aty, së ndilte. Ja të gjëmë. Ndini në lojë lojë macesh. Po vetëm. Ta gjëmë që. Aha. I se kom në vënes. Marcel. E, po nërmal me mbaj dorën këshu pas taj. Këshu. Shumë nejtë shumë të e po. Ka ngecë playboxi, se ka fajnë. Nuk kap loja mua. Tu më se mbyllë dhe imë. Nuk po të rëmina. Kjo emision është një emision argëtues. O, është shumë. Po, pa tjetër, është një morning show. Pa tjetër është ka dhe element argëtimi. Morning show. Welcome, good morning. Have a breakfast in the morning with Ray Bajani. Wow!
Po ma thuaj në Shqip, pra. Ma thuaj në Shqip. Pra, një show mëngjesi. Prap show është anglisht. Është një spektakl mëngjesi. I ndërthur me energji, me entuziasm, me adrenalin. Histori të ftuar. Histori të vërteta, histori njerëzore. Pa skenare, pa skaleta, pa pyetje paraprake. Pa asgjë, pa gjumë. Histori dashurie, për shembull. Jo. Si ajo të dikush sot. Po. Ne kemi studio, po ta kemi vetëm në Skype. Po, do të jetë në Skype, do të jetë Eliada Hysa, e cila është emigrante në Suedi, është vajza jon nga Elbasani dhe do të na rrëfejë historinë e saj të dashurisë, një propozim që ka marrë në udhëtimin në Tajland dhe duke pasur një të dashur si Eliada që ishte pak jo shumë i rrjeteve sociale, jo shumë i shkathët për të bërë surpriza dhe Eliada thotë që mezi gjente shkak të zihej me mua dhe të shkonte të përgatiste surprizën për ta propozuar dhe në fund të fundit nuk i bëri asnjë video vajzës tonë. Gjithë propozimi më beti vetëm kujtim. Po gjithsesi është shumë interesant. Vajzës sonë dhe ne thamë ne s'kemi bash. Vajza kujt? Vajzës tonë shqiptare. Po dha ideali jonë është dhe ai shqiptar është, po i dumë shumë vajzat. Fëmijëve tanë që kanë. Shumë bukur ishte. Edhe në fakt edhe pastaj telefonata që ajo ka pasur me prindrit për t'i treguar unazën ka qenë shumë emocionuese. Edhe ka qenë shumë virale për mamin jo, sepse do ta tregoj vetë. E pra, po ka qenë shumë virale dhe do zbulojmë edhe pse është kritikuar. Po, se është kritikuar shumë. Si çdo video. Po. Ka komentet e veta shumë. Ajo ato kritikat e bën virale pastaj. Okej, më pas do të kemi? Më pas do të jemi në Bahrein, në lindjen e mesme do të shkojmë. Shqiptar ka kudo në bodh. Ati është Puksiani Jon Sabajeti Drizaj, është vetëm 28 vjeç dhe ka ikur nga Shqipëria në një mënyrë shumë të befasishme në fakt, sepse fati e ka dashur që gjatë kohës që ti ishte kamarier, ai njohu një familje arabe që më pas i propozoi të punonte në Katar dhe u bë një nga menaxherët më të suksesshëm të kafeneve dhe restoranteve atje në lindjen e mesme, por nuk ka qenë kaq e lehtë çdo gjë, që nga shkëputja nga Shqipëria, edhe në disa punë, largime nga punën që ai ka pasur, dhe një rrëfim shumë i ndjerë, sepse një nga pikat e historisë së tij është që isha me 150 dollar në xhep, ndërkohë që raja donë që duhej paguar paraprakisht, ishte 140 dollar. Okej. Kush na vjen pastaj në studio ne? Kush na vjen në studio? Ervin Kapaj, fizioterapisti. Ma kërca se sot ama. Ai shumë nevoj kam. Aman. Ua, çfarë ti je? Jemi kavjet perfekte për këtë eksperiment. Jepi. Jo, po, ai do të flasë për kërcitje tuaj. Mirë, po. Jo. Flasi ose mund ta lidhi në një farë mënyrë që kërcitja juaj të pasojë një gjumi të keq. Nga pozicioni i keq i gjumit. Pozicioni. Si flini juve? Unë shumë keq, unë fëtë gjithë kohës për mbys. Edhe unë për mbys. Edhe di që janë pozicionin nga përra. Që më vjen nga ajo, po nuk e shmangë do të. Unë anës u se këshu. Ti ka... Dhe kur jam në një këshu, si të shikojtë Sandra që mbys. Po, aji pozicioni është i të mërshëm. Edhe, po, edhe unë e ndjej këtë që jam keq edhe është një pozicion shumë i të mërshëm. Edhe them që po tani shkullë do të duhet. Se janë e intur edhe janë pirë. Po kur ka zënë gjumi me një dorë po është gjumë, edhe zgjohesh edhe kjo dorë ashtu, e ka me qërmi. Sepse shpesherë, kur zgjoheni të lodhur, të kputur, pa energji, me dhimbje shpatullë e krau, atëre me siguri keni bërë një gjumë jo të mirë dhe Ervini sot do të na tregoj propozicionet e dhura të gjumit me aq sa mundet me komplet gabim. Po. Edhe besoj se është shumë e rëndësishme edhe jastëku në cilin e flenë. Po, lartësia. Ka disa që duan shumë jastëk, ka disa që nuk flenë fare me jastëk. Cilët? Ne duaj jastëku në 5 fare për shumë. Okej. Dhe më pas do tjetë edhe mjeku epidemiolog Artan Simaku që do nga të flasi për gripin dhe virozat e stinës që kanë filluar tjenë ka shumë masive për çdo lloj moshe që nga fëmijët deri tek të rriturit dhe fillojmë, kemi një muaj mërë me viroz. Nga nisi viroz nga lartë. E doktori në fakt do ishte në studio, po për shkatë është me viroz, të kemi në Skype. Okej, dhe më pas sigurisht është hapësira e guzhinës, po me njëherë do t'ikim pa tjetër urgentisht në horoskop, reklama dhe këthejmë në studio. Dashi,
Mund të ndodhë që kohët e fundit keni qenë paksa si shumë kokëfort. Ju keni bërë gjithçka që dëshironi, duke mos marrë parasysh kufizimet financiare. Tani është urgjente që të kujdeseni për çdo çështje monetare të pasgjithur. Demi, një ide e re po krijohet brenda jush. Kushtojini vëmendje kësaj ideje të re ose ideve në përgjithësi që do ju vinë ditën e sotme. Do të vloni me mënyra të reja për të përballuar situatat e vjetra. Përqafoni këto koncepte të reja, hiqni dorë nga metodologjia e vjetër. Binjakët, po ndiheni të bllokuar, ndoshta ju ndiheni sikur pundhënësit tuaj nuk e vlerësojnë plotësisht punën që ju po bëni. Ndoshta ndodheni në një situatë shumë të kufizuar. Ju duhet të jeni në një pozicion në të cilin mund të zgjasni krahat dhe të fluturoni lirshëm. Gaforia, ju keni një ndjenjë të rinovuar drejtimi, ju keni më shumë forcë se zakonisht, po bëni ndryshime të rëndësishme intelektuale dhe shpirtërore. Këto ndryshime personale po lehtësojnë një rritje të re në punën tuaj. Kjo është një kohë që ju duhet të shikoni vetëm lart. Luani, pranoni me hijeshi të gjitha ndryshimet. Ju jeni në një pozicion shumë harmonik tani, kështu që përfitoni nga kjo kohë. Universi po mbështet përpjekjet tuaja, qëndroni të ekuilibruar pavarësisht nga transformimi i jashtëzakonshëm rreth jush. Kjo është një kohë shumë emocionuese. Virgjëresha, sigurohuni që po ndiqni ëndrat tuaja, mbani një frymë shpresëdhënëse se me të vërtetë do të arrini atë që keni synuar që të arrini në këtë jetë. Ju jeni duke arritur yllin tuaj personal të fatit, përqafojeni këtë ëndër, jetojeni atë. Peshorja, tani është koha që ju të reflektoni dhe të shikoni në të kaluarën tuaj. Gjatë kësaj kohe reflektimi do të gjeni njohuri të rëndësishme që do t'ju ndihmojnë të lundroni nëpër ujërat e pasigurta të së ardhmes. Ju mund t'ju duhet që të akordoni të tjerët gjatë këtij procesi. Akrepi, ju jeni në gjendje të merrni një vlerësim të madh ose një çmim të rëndësishëm. Pranojeni me mirënjohje dhe besim. Trajtojeni veten me një darkë ose një festë të vogël nëse është e mundur. Ju keni arritur një moment historik të rëndësishëm. Mos keni frikë që ta tregoni atë. Shigjetari, në këtë kohë ka një bollëk të jashtëzakonshëm në ajër, por nëse kapeni shumë pasti, do të përfundoni duke e djegur veten tuaj. Në vend të kësaj, duhet lëvizni ngadalë dhe me kujdes. Mos e teproni, ju jeni në një pozicion mjaft të mirë. Bricjapi, perceptimi juaj është mjaft i mprehtë. Ju jeni në gjendje të shihni gjëra që të tjerët nuk mund t'i shohin. Kjo ju jep një avantazh të jashtëzakonshëm ndaj shumicës së të gjithëve rreth jush. Ndërsa lëvizni gjatë gjithë ditës, mblidhni ngadalë dhe në heshtje fakte dhe informacione përkatëse. Ujori, ju keni një mision tepër të rëndësishëm në këtë jetë. Puna që jeni të destinuar të kryeni është mjaft domethënse. Apo bëni vërtet shmos për të punuar drejt këtij qëllimi të rëndësishëm? Qëndroni jashtë biznesit të njerëzve të tjerë, në mënyrë që të përqendroheni në veten tuaj. Peshqit, tani për tani ju po luani rolin e mësuesit dhe atë të studentit. Ju po mblidhni informacione të rëndësishme nga ata që janë më të mençur se ju. Në të njëjtën kohë, duhet të ndiheni të lirë t'u kaloni njohuritë tuaja të tjerëve për t'i ndihmuar dhe ata që të rriten. Ky pa ishte edhe parashikimi horoskopit edhe për ditën e sotme.